Jemi në hapësirën e intervistës, dua t'ju uroj mirëseardhjen zotit Andoni, analist. Mirëmbrëma, mirë se erdhi. Mirëmbrëma, përshëndetje. Do ta nisim sigurisht me atë që është bërë tashmë çështja e ditës kryefjala, e ditës duhet thënë ajo e Vettingut në politikë. Zoti Andoni, ju si e shihni këtë propozim të opozitës? A është e qartë në fakt si Nismë? Jo, sigurisht nuk duket e qartë. Nuk duket e qartë për shkak sepse lidhjet e politikës me krimin në Shqipëri janë aq të thella, saqë edhe propozimi për të cilin të gjithë e kanë përshëndetur, do të thënë edhe ne si kolegë përshëndesim, është tetë i vonuar, por nuk është thellësisht i menduar për rrezikshmërinë reale që paraqit klasa politike shqiptare në lidhjet e saj me krimin. Që do të thotë, ky ligj duhet të parashikonte shumë kohë përpara që kur është ngritur Inspektorati i Lartë për kontrollimin e pasurive, një strukturë reale e cila do të bënte, të themi, kontrollin e parë, sitën e parë të vetë pasurimit të tyre. Ne dim që ky institucion ka qenë pothuajse jashtë funksione, për shkak të shumë pengesave, shumë hallkave, dhe kanë qenë të dy forcat politike, për mos thënë të tre forcat politike, sepse dhe LSI-ja ka shumë pjesë në kjo strukturë, të cilat kanë penguar me sa kanë mundur këtë lloj site të politikanëve. Në këtë moment, artikulimi nga zoti Basha është, të themi, i mirë, por nuk është i sinqertë. Nuk është i sinqertë sepse... Pse nuk është i sinqertë? Nuk është i sinqertë për shkak sepse vetë forca politike që ai përfaqëson ka nevojë për një lloj katarsisi të plotë, dhe ka nevojë për një qasje ku tregonte realisht pikat e saj të errta në lidhje me krimin. Për sa i përket Partisë Socialiste, ata kanë treguar realisht që përballja e tyre me krimin ka qenë e dhimbshme. Disa njerëz të Partisë Socialiste ose të propozuar prej tyre janë jashtë parlamentit ose jashtë strukturave, thjesht për shkak të këtij ligji, dhe në një farë mënyre ka treguar që Partia Socialiste me këtë lloj propozimi ndihet shumë komode sepse i duket pak sikur janë bashkëfajtor. A është e vonuar si Nismë, mos ndoshta duhet të ishte nisur më parë me Vettingu në politikë, pastaj me atë në drejtësi? Jo, në asnjë mënyrë. Unë mendoj që patjetër duhet të funksionojë dhe duhet të realizohesh sa më mirë dhe duhet të ndihmonte politika nëse ishte realisht e sinqertë për të bërë vettingun e vet që të kryesh reforma në drejtësi. Ne dimë që reforma në drejtësi po e pengojnë të dy partitë në një formë ose në një formë tjetër. Do të mjaftonte thjesht që të dy forcat politike të ndihmonin që të ngrihesh byroja kombëtare e timit dhe të funksionalizohesh spaku, që i gjithë ky proces që po iniciohet dhe propozimi që po bëjnë kushtetutë të zgjidhej sa më mirë, sepse realisht duhet një strukturë e cila duhet të jetë mbi palët për të vepruar. Të veprojnë në mënyrë të paanshme. Të veprojnë në mënyrë të paanshme, por duhet të ketë dhe tagër besimi. Dhe këtë tagër besimi nuk mund ta bëjë me dy forca politike që pengojnë në çdo moment ose ngrenë artifice në çdo lloj momenti për ta penguar. Në fakt, po qëndrimin e mazhorancës, si e keni parë, fillimisht u shfaqën të hapur, më pas thanë që këtë proces të vettingut në politikë e bëjnë dy institucionet që do të ngrihen nga drejtësia, spaku dhe byroja kombëtare e timit. Janë pak konfuz në qëndrime? Jo, nuk janë fare konfuz, po janë fare të qartë që ky lloj vettingu i propozuar nga Partia Demokratike nuk ka për të realizuar. Dhe ata po bëjnë atë që do bënte Partia Demokratike nëse do ishte në vendin e tyre. Që po pengojnë me çfarë të munde, paçka se mes tyre ka gjëra reale, për shembull që thonë që reforma në drejtësi duhet shkonte shumë përpara, duhet të krijoheshin të dy këto strukturat dhe mbi të gjitha ky lloj vettingu duhet përfshinte realisht jo thjesht individin, por dhe njerëzit më të afërt të individit. Ne kemi përvojën e reformës në drejtësi, që pengesat më të mëdha dhe problematika më e madhe vjen me njerëzit që janë afër njerëzve që përfaqësojnë drejtësinë shqiptare.
Për këtë arsye. Prandaj ata kanë nxjerrë tashi e kanë shumë lehtë që në këtë draft i cili nuk është maturuar mirë të kapen me gjëra esenciale. Ka dhe nga ata që e shohin si një marrëveshje Rama Basha për të penguar reformën drejtësi. Ju si mendoni, mund të jetë kështu? Po gjithmonë që mbas marrëveshjes majt, e cila nuk është zbardhur për hir të vërtetës, megjithëse të dy palët thotë që ajo është e qartë dhe vazhdimisht mundohen të artikulojnë para publikut që marrëveshja nuk është zbatuar ose gjërat e tjera, tregojnë që ajo marrëveshje është një ngjan pak të themi asaj që u bë në vitin 2008. Një ujdi shumë e mirë e dy forcave të mëdha për të penguar të themi forcat e tjera politike. Dhe në këtë rast, me pasigurin që po tregon opozita në çdo moment, neve ishim në shtator, prisnim të themi reagimin e opozitës dhe një strukturë të qartë të asaj që ata do artikulonin. Dhe realisht kanë plot gjëra për çfarë të artikulojnë. Për gjendje ekonomike, është gjendja në shumë fusha të vendit që çuditërisht në thonjza, vetë kryeministri i vendit në asamblenë e formacionit të tij politik e shpalosi e hapur, tregoi hapur problematikën e madhe të strukturës të tij dhe ngjante në një farë mënyrë ngjante sigurisht ai kreu i opozitës. Dhe në të gjithë këtë qerthull, Partia Demokratike dhe forcat e tjera që janë shumë më minore, po LSI-ja të themi që ka pak më forcë, nuk treguan të themi atë angazhim ose atë që donin të tregonin militantëve të tyre, idetë të tyre. Fatkeqësia është që opozita tek ne, megjithëse ne kërkojmë që të jetë shumë më kërkuese, të jetë të artikulojë drejt, të nxjerrë problematika reale, të themi drejtën, mua më duket sikur në çdo moment i ngret topin zotit Rama për të vazhduar drejtimin e tij. Dhe opozitën parlamentare në fakt e kemi jashtë kuvendit të Shqipërisë. Jashtë kuvendit. Ka nisur një bojkot dhe takimet e saj zhvillon në rrethet të fundit do ta zhvillojë këtë javë në Durrës. Po këtë aksion politik jashtë parlamentit të zhvendosur si e sheh? Unë t'ju them që më duket një lloj make-upi për këtë që njerëzit priten nga ata. Nuk është e nevojshme më që opozita të demaskojë Partinë Socialiste. Nuk ka pasur demaskim më të madh Partia Socialiste në gjithë historinë e vet, se sa ato që i kanë bërë vetë kryetarët e tyre. Të kujtojmë një histori atë që i bëri zoti Nano, strukturës së tyre, më vonë drejtuesit e tjerë, po sidomos zoti Rama. Atëherë kjo është asgjë para asaj që do të tregojë opozita për partinë në fuqi dhe të gjithë strukturën e Partisë Socialiste. Njerëzit kanë nevojë që Partia Demokratike ta tregojë veten, bashkë me aleatët dhe vetë ta tregojë veten në parlament, ta artikulojë realisht në parlament para tyre. Do tregojë realisht me fakte dhe me argument në çfarë gjendje kanë çuar vendin. Kurse të gjitha këto janë, për mendimin tim, janë një lloj make-upi që i bëjnë asaj që njerëzit presin nga opozita. Në fakt e kanë argumentuar si rikthim në bazë tek qytetarë aty ku duhet të jenë dhe duhet të dëgjojnë problematikën nga aty ku buron. Por neve nuk kemi naiv të besojmë që kthimi në bazë bëhet gati 1 vit e gjysmë mbas zgjedhjeve. Kthimi në bazë duhet bërë shumë më përpara në analizat, që megjithëse është thënë se janë bërë në mënyrë shumë si profesorë. Mendoni se kjo mungesa e bërjes së analizës e ka sjellë edhe këtë situatë? Po besoj, sepse analizat janë bërë shumë si profesore dhe gjithçka ka ngelur e fiksuar tek ideja që Partia Socialiste ka vjedhur zgjedhjet. Ndërkohë që realisht Partia Demokratike, LSI-ja dhe forcat e tjera realisht nuk shikojnë më vokacionin e publikut shqiptar. Dhe ky është problem. Ndërkohë, një tjetër çështje është edhe ajo e teatrit kombëtar, është shumë debatuar, por së fundmi ka ardhur edhe një reagim nga Brukseli zyrtar, lidhur me përgjigjen që është kërkuar pikërisht për çështjen e teatrit. Edhe në këtë rast palët janë në konfuzion për sa i përket mënyrës se si janë qasur këtij reagimi. Ju si keni parë? Është
ndodh gjithmonë që në çdo gjë që vjen nga Brukseli ne kemi dy lehtësime. Po. Personalisht e kam parë të themi një gjë shumë të mirë për të gjitha palët, sepse opozita del nga një ngërç, presidenti vetë del nga i ngërçi i dekretimit të ligjit dhe Partisë Socialiste vetë, me atë gabimin jo të vogël që ka bërë me ligjin që futi për në mënyrë të papritur në parlament, i bëri të paktën një lloj ndihme për të dalë realisht në mënyrë institucionale për të ardhmen e fatit të teatrit. Nuk ka të fituar, nuk ka të fituar. Do me thënë të mos gëzohen ata që thanë se... Jo, nuk mund të gëzohen, sepse ne nuk dim sot e kësaj dite, me këtë nivel korrupsioni që Shqipëria, edhe në qoftë se do futen në konkurim disa firma, mos fitoj përsëri e njëjta firmë e cila ka marrë hapësirën e teatrit. Pra nuk ka siguri, por e vetmja fitore të paktën për publikun është që Tirana zyrtare ju tha që të tilla procedura bëhen të hapura, transparente dhe me një ligj i cili duhet të respektojë të paktën edhe këto klauzolat që janë me ligjet e MSA-s. Në fakt, për sa i përket proceseve të tenderimit, gjithmonë ka pasur polemika për transparencën. Dhe gjithmonë do të ketë në Shqipëri, për shkak sepse neve jemi një vend pa çka se zyrtarët thonë që kanë luftuar informalitetin, një vend krejtësisht informal. Shqipëria do shpëtoj nga këto procese kur të kthehet në formalitet. Shqipëria nuk është vend formal. Neve jemi vend informal. Si e lufton Shqipëria informalitetin? Reforma në drejtësi duket se është në ngërç në këto moment. Institucionet nuk po ngrihen, palët duket sikur e kundërshtojnë. E para, t'ju them diçka, e para është një vetdije sociale. Vetë shqiptarët duhet binden që neve jetojmë në një sistem ekonomiko-social që vërtet informaliteti duhet jetë i pranishëm, sepse janë element të kapitalizmit, por lufta e vërtet është që informalitetit të zbresin në nivelet më të vogla. Dhe kjo bëhet me respektimin e mekanizmave ekonomik. Respektimi mekanizmave ekonomik bëhet që institucionet e pavarura të kryejnë sa më mirë punën e tyre, po dhe të respektohen nga gjykata, që do të thotë ato që verifikon kontrolli i lartë i shtetit, gjykatat duhet i materializojnë me dënimet e tyre, me verdiktet e tyre. Dhe gjithashtu administrata shqiptare mbas të themi kritikave duhet të reagojë, jo të justifikohet. Kështu bëhet pak nga pak formalizimi i ekonomisë. Në stinën e re politike që ka hyrë, çfarë duhet presim në këto muaj nga politika? Po, t'ju them të drejtën, personalisht nuk pres në ndryshim të madh, përveç befasirave që janë gjithmonë të pranishme në politikën tonë, siç vazhdimisht është thënë që ngritja politike e zyrtarëve tanë lë shumë për të dëshiruar. Dhe ata gjithmonë këtë ngërç e zëvendësojnë me, të themi, me befje, me problematika gati artificiale, me luftra artificiale, ndërkohë që nuk shkohet asnjëherë tek thelbi. Thelbi është, për shembull, artikulimi i projekteve reale për të ardhmen, ngritja e qeverive hije me personalitetet të cilët din të artikulojnë që në këtë moment se çfarë do bëjnë kur të kenë portofolet e ministrive. Kjo nuk ndodh në Shqipëri, sepse të dy palët për të krijuar të themi, për të mbajtur këtë lloj status quo e sheri, krijojnë gjithmonë befasire. Prisni ndonjë ndryshim sa i përket reformës zgjedhore? Mendoni se do të ketë ndonjë ndryshim? Nuk besoj, përveç se mendoj që do ketë pak më shumë presion për të përshpejtuar, që të kaloj tash në nivelin e gjykatës së apelit dhe kështu me radhë. Do të thënë një presion nga që ndoshta do shikohet nga fillimi i vitit tjetër, kur ky ngërç që do afrohet për sa i përket
antarësimit të Shqipërisë, hapjes negociatave, do jetë pak më i afrushëm në kohë dhe presioni, besoj dhe i Brukselit, do bëhet i dukshëm. Atëherë besoj që do ketë zhvillime më interesante. Zoti Andoni, faleminderit për këtë intervistë. Faleminderit dhe ju.